Ministri i Brendshëm Sander Leshaj ka përgënjeshtruar edhe njëherë zërat që qarkullojnë prej kohësh për largimin e tij nga kabineti qeveritar. I pyetur nga gazetarët, Leshaj ka siguruar se do të jetë në detyrë deri në fund të mandatit qeverisës. Siç e shihni, unë jam detyrë dhe vazhdoj ta kryej atë me përkushtimin maksimal. Nuk ka asgjë të vërtetë, as nuk ka pasur asgjë të vërtetë, as afër të vërtetës në gjithë të historinë, e cila thjesht sa provon, vetëm sa provon se sa rënd e kemi gjendjen e informimit apo dezinformimit publik në Shqipëri. Duke folur për adresat dhe qendrat e votimit, Leshaj është shprehur se nuk ka asnjë tentativë nga ana e qeverisë për të zhvendosur votuesit e djathtë nga qendrat e tyre. Sipas tij, listat e zgjedhjeve do të publikohen më 5 tetor dhe qytetarët do të votojnë aty ku kanë votuar për herë të fundit. Nuk ka asnjë lloj ndryshimi të qendrave të votimit për qytetarët. Asnjë. Dhe nuk do të ketë asnjë ndryshim arbitrar të qendrave të votimit. Në bazë të detyrimeve të kodit zgjedhor, ekstrakti i parë i listës së zgjedhësve do të publikohet pas disa ditësh, saktësisht me datën 5 tetor 2020, dhe të gjithë do të kenë mundësinë të verifikojnë këtë të vërtet fare të thjeshtë. Ministri i Brendshëm ka shtuar se po përgatitet një paketë e re ligjore për adresat e sakta të qytetarëve, por kjo nuk do të prek qendrat e votimit.